Ma e lypke arushin. Ishte një krizë emocionale. Është shumë agresive. E ka humb bajagi popullin me qatë gjest, po është luftarake. Këta të tjerët, kush menon që janë ma... Edhe ky Labi më pëlqej. Labi në drejtë, Sot më mëngjes, folke me publikun. Që ka qërë ta? Po... A e ka protestu, të në ato e së shumë tjerët të shfrytëzu spotlightin. Më pëlqen edhe Kushtrimi që po këndon, shumë zonin e mirë. Veç do të sa ma shumë debat me bo, me kriju debat, po debat mirë, jo banal, që shpe teprojnë me fjalë shumë, shumë, shumë të rëndë. E kanë tepru çdo herë me po. banalitet, ndoshta edhe... Jo. Edhe mbrom ke, edhe mbrom ke, madje në prime, ish dasht pak me u rujt, duke e dit që krejt fokusi, këqyrin të mdhejet vogël, bile pak me dëshprehje, e një prej tyne ke. Është kodi, fatmirësisht, edhe po. shumë prej familjarëve mundën me jau ndalu fëmijëve tyre. Po, ajo shumë shumë e vërtetë. Janë atë me konflikt, ma zë 10 11 10. Për besë, përkundër edicioneve tjera, mu më kujtohet vitin e kalum, qështu mas një jave, diskutimet kanë qenë mes dy çikave për do të brendshme, po. e mu më vjen mirë që po, këtë herë i kemi krejt një nivel tjetër Unë po du debati. Unë po du me pyet Edhe nuk ka që si ofendime që shka pas, do me thonë kemi një upgrade po, të nivelit të debatit. Po du me pyet që i ke pa komentet mbram të Linda Rej, ku i tha që je si karkalec me dy gjin, edhe mandej ju drejtu se. Që në kur bëhet fjalë për gjëra artificiale, ti qysh nuk më do këtë as ofendim. Tha e ke lëkurën si të krokodilit, mandej e ke trupin si të krokodilit, po që nuk patë shumë hapësirë se ndodhi mas ndodhi e nuk u diskutu mas shumë të mbut rasti bijes. Po. Se di, unë e dje s'kom mujtë me ndjek shumë për shkak djalit vogël, e kom pas pak pa qef edhe veç në dëgjojsha nga pak familja që e këqyrshin. Ajo më pëlqen, Linda, e mirë është, është vetë vetë, jam do këtë. Linda doli. Linda ka dalë, po, du nësha pak ma vonë për çka dhe qyve, çka më intereson me di, sash, Arita janë kritiku këgja shumë qikat për zhveshje, edhe kemi pa që edhe në prime po ka veshje tepër eksplicite, unë për vetë jam të friksu në çdo moment mundet me shpërty në fan me një skandal i vogël. Po. Që qysh për shet ti qëtë pjesë, se po paragjikon kaq shumë qikat e këtij formati, këtij edicioni. A është e nevojshme pa tjetër me u zhvesh, për me u do? Po për që ta kanë investu, ti kur investon. Thjesht është një reality show që është i shikum shumë, edhe duhet me pas kujdes çka po jep një popullit, shembuj të mirë, jo gjithmonë shembuj të këqij mu zhvesh, me bo. Po s'është ideja vetëm tek shembulli, po ndoshta është ideja edhe tek asetet trupore, pse duhet me t'i pa duhet? Me lon pak njeriun me imagjinu pak, imagination, a pëten. Jo, qa po bojnë, ajo s'po më pëlqen fare, se në start e kom pa që veç kanë fillu me bo... A të bën më ndin siklet kur i sheh? Shumë keq. Kush nga to më e tepron? Kjo, që shë pa të emrin? Është Benita, Bia. është Bia. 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 Benita ma s'më pëlqen hiq, nuk e di. Se çka ka atë Benita që s'të pëlqen? S'din as me fol, as s'më pëlqen qysh flokët e saj s'më pëlqen hiq, me të thonë drejtën. Po, është kritiku shumë për flokët e saj gjata. Po, me gjithatë, nuk mund të paragjykojmë nga mënyra se si shprehet ajo, se të paktën e shohim që ka tentativa... Edhe pse merë të mirë që kërkoj falje, se është Çka për krejt të kundërtën, pra është përfolë shumë që këtë edicion ka me qenë dikush me hijab. Pra na po flasim për zhveshje, A, ajo kish mu konë perfekt, një thymje e madhe, një kontrast i madh, kisha pas qef me pa, po nuk e di sa... E qysh menon që kishin me shku bashkë një personazh si Bia, nështë që OnlyFans e ka si profesioni kryesor, me një teologe që islamin e ka si profesioni kryesor. Qysh menon që... Ajo nuk e besoj që ajo e shikon mas pari Bijën. Unë shpresoj që hym, po është pak problem që ka me hym ajo me mbulese, edhe nuk lejohet me fe, mi pa njerëz se zhveshun. Ndonëse Big Brother është kujdes që me... Ato me mbulesa fetart, do me thonë, do të me largu shikimin. Mos mi pa njerëz... pa njerëz të zhveshun. Ama është i bre Ardit me largu shikimin, kur që qatë shumë jo. gjona të ndodhë. Që ata po thëmë që po don ajo me hy aty, Se më duket e papranueshme. Edhe djemë të zhveshur, mos mi pa, sepse... Asnjë, asnjë, nuk ka. Nuk besoj që ka probleme i pa. Jo, edhe vajzat ashtu të zhveshura. Nuk po besoj që është problem, vajza vajzë me pa edhe me... Unë e shpresoj që hyn ajo, se ka mu konë shumë interesant nëse hyn ajo, po pak gjasa. Do të ndryshojnë dinamikat e lojës? Mundet mu bo shumë ma interesant, një kontrast. Krejt. Po s'dihet, është mirë edhe me qenë ajo me mbulesën, ndoshta edhe jep shembuj të mirë, për disa njerëz që kanë dalë pej binarëve krejt. E kush e dalë pej binarëve mrena? Mrena, valla, me fillim kanë start, ka fillu me, me qenë shumë... Po në çfarë aspekti kanë dalë pej binarëve, qysh po e menon? Po qështu, po bojnë gjeste shumë provokative, pa lidhje, s'po kanë naj debat qysh duhet, po zhveshje, me njëherë me puthje, me gjanë.